sa druar elemenja emision të realizuar në teren, por më sak do të teksoj se kjo emision është incizuar në Nürnberg të Gjermanisë dhe ja, ne derisa ishim në një manifestim të organizuar nga Bashkia Islame Shqiptare Bashkimi këtu në Nürnberg, takuam edhe mjek me të cilët normal nuk e lëshuam rastin për të realizuar edhe këtë emision. Le të prezentoj mjekun i cili është nga Gostivari, është një mjek i ri, por specializant dhe shumë shpejt specialist në traumatologji dhe ortopedi. Përdalim nga ne në Maqedoni që kemi kirurg traumatolog, por kemi edhe kirurg ortoped. Do të thotë këto janë dy fusha të mjekësisë të ndara në vete në Maqedoni, por këtu në Gjermani traumatologu që e ka njëkohësisht edhe ortoped. Por për më gjërësisht dhe më detajisht, normal duhet të ndishtë edhe këtë emision në Provita. Kam derit, po a prezentoj doktor Elgadaf Muarimin. Doktor Mare, Muarimin pak. Pidhemi është falim derit që ndatë, ko edhe pse ishi gjatë gjithë ditës në klinik, ma dje patë mund ofertën që të vime edhe atje, po normal edhe unë e kam kohën e kufizuar këtu, edhe për shfrytëzojmë rastin që të realizojmë bisedën në e parë me ju, do të poja promovuese të një specializanti nga Gostivari këtu në Nürnberg të Gjermanisë. Pikës parit, më si vini në qytetin e Nürnbergit dhe kam derin që jam njësa për në misionin tuaj dhe gjithashtu ju falem dhe për ftesë. Doktor Elgadaf Muaremi, mes të Gjermanisë, specializant në njën nga klinikat e Nürnbergut, thash shumë shpejt specialist, po si u bë doktor që ti kesh prej Gostivari i prej Maqedonie të vini këtu, me gjithë është një par suksesi apo jo, po me gjitha, ne po përpiqemi mja këtë imbajnë në Maqedoni. Ashtu është fakt, mirë po, gjitho kushi, kur fillon me studiu, në atë kuptim studimet të mjekësisë, mendon edhe pak, para se me kry studimet, qarë do të bëjë hapi tjetë, qarë do të bëjë hapi tjetë. Unë e vendosa si pasi që i mbarova studimet në fakultetin e Sarajevës të Bullgarisë në 2009, dy vjetë e përpara edhe që kisha vendos që të, nëse mund të them, të emigroj në Gjermani, edhe pse sikur si i vogël e kam pasqyer pak Gjermaninë si shtet. Dhe kështu erdhi edhe ajo ideja që karrierën time të vazhdoj pas studimeve të mjekësis në Gjermani. Natyrisht, edhe djendja politike në shtetin tonë të Maqedonisë diku në mënyrë indirekte ka detyruar që unë të dalë në Maqedonisë. Ose pagesat e ulta, ashtu siç po ankohen kolegët e juaj dhe gjithë një më tepër po disi po e lëshojnë Maqedoninë. Para se apo? Mund të thotë edhe ashtu, me para se gjithashtu ne kemi një profesion human, për fatë të keq, gjëra financiare, dhe më thonë paraja, është një ndër fatë të keqë, themet njerë, një ndër vlerat kryesore të njerëzve, mirë po jo vetëm ajo, ka qenë edhe, dhe më thënë, hapi më kryesore, apo arsia më kryesore ka qenë karriera. Dhe më thënë, informacionet që i kam, ose që i kisha atëherës, ishte te përvështirë që për një të ri, i cili ka studiuar në vend të huaj, më të fjurë Bullgari është një vend të huaj, për ne, apo për mua si shqiptar, të them, ka qenë te përvështirë për të bërë një karierë të vetme, kur e them të vetme në atë mënyrë që do të thonë tek ne përgjithësi nuk ka shumë vlerësim për të ri, do të thonë nuk jep hapësira e të rive që të depërtojnë nëpër në këtë rast në mjekësi. Fillimisht në aspekt privat pakës do ju ngacmoj apo si të shprehem ndryshe, jeni i martuar me një avokate, shqiptare besoj, cilën eftova gjithashtu për një intervjis, po edhe ajo kishte angazhimet e veta, besoj radhën gjithër kur do vini në Gostivar, do në kërkoni, edhe do ju lem hapsi në programit tonë, dhe do ju kemi edhe live ose drejt për drejt në Provita. Doktor, fillimisht një krahasim, sa do pak e njihni sistemi shëndetson në Maqedoninë, nga se edhe nëse nuk jeni atje, nuk punoni atje me gjithat, pri atje vini dhe më mërmendja dhe familjarët e juaj, ka nevoj për mjek. Dhe sa do ku do i të gjoni ankesat apo lëvdratat në aspekt të sistemit shëndetson, fillimisht, do me thë një krahasim, ku është Maqedonia në sistemi shëndetson, në krahasim me një vend të zhvilluar, si që është Gjermani? Ashtu është, edhe pse nuk praktikoj profesionin tim atje, të redi ku sa do që është e vështirë, prapë se prapë ne, janë atë informuar për gjendjen
vse pa kaj taš profesionalni kinjeksist, ali pa kolega tam natje, se načal djenjen dolo natje. Krasimi me u bohme s Makedoniz dhe Gjermaniz, me ndoj se taš krasim të maf nuk ka, na të kuptim përshkak se Makedoniz është tepër lak Gjermaniz, kuptohet se unë vjetë keq, na të kuptim të thonë që është tepër lak përshkak se unë vjetë për ati vendin, me po ne këtu në Gjermani e që jena sa jo përket, sa i përket edhe punës tanë që e bëjmë, me po edhe punës teknike, për më thënë aparateve teknike që i kena, jena tepër lakë, nëse mund të themë ashtu, që përket në përgjithësi i vendeve Ballkanit. Të lutem, doktor, një thjesht një krahasim, në Gjermani me sa i di termini im funksionon që mod, tani, më s'kalkuloj me numra, me vite, ndërsa në Maqedoni është një reform tani, dhe disi e kam përshtypjen se ne nuk kemi shumë durim të presim terminin tim, është problem tek ne, të ju funksionon termini im apo jo? Këtu nuk do të thëmë funksionon, me po është më tepër, funksionon më tepër se sa është nevojshme, në atë kuptim për shembull do të marrë një shembull nga përvoja praktike që e kena, kena pacientë që kanë nevojë për operacione, që kanë nevojë për këshilla, tek spitali ku jam unë, mund të them se pritja për termin apo për të marrë një termin është një apo dy ditë. Po. Do të them, mbrenda atyre dy ditëve pacientin marrin një termin të duhur dhe gjithsesi janë kontakt me mjekun. Doktor, disi në Maqedoni kam përshtypjen se mjeku familjar definitivisht funksionon, por disi shumë shpesh diagnostikimi i rasteve, problemeve më serioze, pse të mos themi edhe asaj fushë që ju jeni duke specializuar dhe shumë shpejt do jeni specialist, do të thonë, diagnostikohen disi shumë vonë dhe pastaj edhe intervenimet kirurgjike madje janë rënd të realizohen. Këtu si qëndron puna edhe ju lutem fillimisht derisa të vazhdojmë në aspektin profesional, si kirurg, ortoped, traumatolog, mjeku am, ku është rëndësia e mjeku ta? Në sistemi... Ose mjeku familjar, tani edhe shumë shpejt edhe ne do kemi vetëm mjek familjar, nuk do ekziston mjeku am. Në sistemin e shëndetësor të Gjermanis, ajo është shumë qartë e rregulluar, për shkak se ne jena vazhdimisht me mjekët e shtëpisë apo mjekët am në kontakt, do me thënë, çdo pacient që tek ne vjen në spital, operohet, ajo është një pjesë e historisë e pacientit, me po pjesa, si mbas mendimit tim, pjesa më kryesore është, jo se operacionet nuk janë kryesore, me po pjesa më kryesore për pacientit, për psikologjinë e pacientit është mjekimi post-operativ. Me thënë, operacioni është një pjesë e pacientit, nëse mund të them ashtu, me po pjesa e dytë edhe më kryesore është ajo se çfarë bëhet pastaj pas operacionit. Ku do të shkoj pacienti pasi të rishon ne pre spital, se ajo është gjë normale, nuk mundet që një pacient të mbajmë edhe me mujtë të tëra, nëse se përket operacion që s'ka kaluar në mënyrë të rehut, pa komplikacione. Dhe këtu hin ajo, do të thëmë, këtu ndërhin edhe mjekët e shtëpis. Mjekët është, mjeku am, në përgjithësi janë internist, dhe me operacionet tona që i bëmë, ne nuk kanë edhe shumë sjan, në kuptim i presin rekomendime tona që duhet t'i apë një pacient. Për shembull, pacient vjen dhe ja kena bërë një operacion të artikulacionit të kokës femoral, ose të gjurit në përgjithësi, e cila është edhe për momentin trend, nëse mund të është ashtu të quaj, se çdo spital në Gjermani mund duhet që të bëhet një qendër endoprotetike, dhe më thënë endoprotetika ka të bëjnë me protezat e mësë shumë ti të artikulacionit kokës e femoral, të gjurit, po edhe të supit. Pasi që ne i kryem të tjera tona si klinik, atërës, si që se ka dhe më parë, jena në kontakt me mjekun am, para se më rishu pacientin të shkojnë në shtëpi, ne i organizojmë edhe një rehabilitacion, e cilë është një pjesë tepër rëndësishme për pacientin, veçanërisht sa i përket endoprotetikës. Do me thënë, shkurt me thënë, kontakti mes
către as ortopedă, traumatologă, niekad am, niekad familiar, ăștia prindu-și. Tani mu kujtua se je përgjegje së duket në këtë sektor, përveç që je apo jo edhe kirurg? Po, tek spitali janë kena, natyrisht, kena kirurgjine e viscerale, dhe më thënë abdominale, dhe më thënë edhe pjesën tonë ortopedikë e traumatologi. Unë jam si përgjegjës i repartit ku kujdesim veçanërisht për pacientët që janë pak më tepër me komplikacione, pak më të vonë. Rregull, a si funksionon përdalim, siç thamë më herët, një repart me kirurgji ortopedike dhe traumatologjike ndarës? Dhe pse nuk e keni, ose pse ne nuk jemi si që keni jo sistemi këtu në Gjermani? Besoj se keni dëgjuar se tek ne është ndarë, domethënë kirurgjia ortopedi veç dhe traumatologji veç. Unë jam i vendimit se këta të dy pjesët, ortopedi dhe traumatologji, janë profesionet që kanë bënë me skeletin e njerit, domethënë me smundje skeletore. Ka edhe në Gjermani spitale ku traumatologjia dhe ortopedia janë të ndarë, janë shumë të pak, dhe mesaj kam informacionet në Zvicër janë të ndarë. Domethënë në Zvicër është, me sa i kam informacionet, kirurgjia e përgjithshme dhe traumatologjia janë bashkë, kurse ortopedia është diçka ndërtim. Mirë po tek ne është e përbashkët, për shkak se tashmë si specializant e kam pas disa muajve, nëse në fund të vitit saktësisht mbaroj me specializimin, se përket kohës dhe operacioneve, për domethënë provimi që duhet me rënë për specializim është ortopedi dhe traumatologi. Edhe për çat, shkak e kam bërë që ortopedi dhe traumatologi të jetë bashkë. Mirë po, kanë edhe të dyjat janë të përbashkëta, s'mundet disi me linda. Edhe pse ka komora të ndryshme, mendoj të ortopedistë dhe të traumatologi. E cila të dëgjime kirurgjike i bëni më shpesh, ju? Ato traumatologjike apo ortopedike? Edhe cilat i keni më të kushtu, të një tani kushtimesh më të dashur, aso më favorit? Qitë ortopedia, traumatologia e kam të dashur, dhe se e kam zjetë profesionin ortopedisë dhe traumatologisë, mirë po nuk mund të thuet se cilat bëhen më shpesh, ka frakturat të ndryshme, do më thënë të gjithë trupit ku pacientët janë me frakturat, do më thënë, dhe bëhet terapia adekuate, ose operacioni adekuat. Tek ortopedia i ka jena ma shumë me operacionet e artikulacionet koksofemoral dhe të gjurët. Mi po i bëjmë edhe të supit, mi po në rend të parën dinëm të koksofemoralit. Gjdo e treta grua spakur Maqedoni, lëngon nga zindje në gjunjë, dhe nga në qëtër ne i kemi dëgjuar, ose nuk i kemi dëgjuar shka që të përpara që tjene këtyre problemeve në fushën ortopedisë, traumatologjisë, po ja që tani duhe dhe nga ju të dëgjoj, si pas jush, cilat e nërsyet më të shpeshta që ne faktikisht lëngojmë, ose kemi probleme me gjunjë, e me probleme të këtida, të cilat pasaj duhet të trajtojnë vetëm në mënyrë kirurgjike, por kemi edhe smundje tjera të cilat nëse i diagnostikojnë me ko, nuk kemi nevojt të vim të kënjë kirurg. Ajo është fakt që e thatë që gjinja femrore është në më tepër e kapluar nga smundjet ortopedike në këtë rast gonartrose, që është të sridin i indit kockor të gjurit, ose të artikulacionit koksofemoral. Dhe me thënë, faktoret që i shkaktojnë këta procese, nëse mund të ashtu të quaj, apo smullje, janë të shumë fisht, një dhe të cilat e ceket e dhe vetë e ceket, është obesitas, ose bipesha e njerëve. Këtu vjen të ceket edhe ushtim, me thënë, ushtimit të cilin e pranëm, dhe ka të bëj me mungesën të një kalciumit, edhe përse shumë njerës të tjerë mendojnë se jo në mënyrë direkt të ushtimi e kamit, po në mënyrë një direkte në kuptimin e paratisit të tjive smundjeve. Ka edhe smundje tjera që shkaktojnë, dhe me thëmë, problemet sa ju përket njëve, e cekë më parë janë më të prekota njëja e gjunit dhe e artikulacionit, dhe me thëmë, koksofemoral. Si përshemë është
reuma, njëndër smundjet mund të themi ortopedike me apo edhe ortopedike internistike. Po se kockat zakonisht janë ato që më së shumti pasojnë, apo jo? Ashtu është, fakt. Edhe kjo është ajo pasojë, si pasojë e këtyre, vjen deri tek apo njerëzit, apo pacientët, vjen deri tek vendonishtin të kërkojnë ndihmë prej mjekut. E cila është ajo fazë kur do me thënë mund të ndikoni me ilaqe të ndryshme, me pse jo dhe fizioterapi nëse nuk gaboje, shumë raste që të mos vim deri tek një kirurg, që pastaj të implantohen në gjunjën. Dhe normal pastaj ndalemi në atë se sa ato janë faktikisht zavendësim adekuat dhe sa funksionon një person kur nuk kemi gjunjën në natural, por e kemi aftësia. E kuptojat se njerëzit kanë disi po frikohen të shkojnë tek kirurg, kur e përmeni fjallën kirurg. Normal, në të friju, të një prizni, qepni. Mirë po, është shumë e rëndësi të diagnostifikimi të bëhet shumë më herë. Për shkak se, e cila mund të bëhet edhe për mjekut, kthejnë atë është prapë në atë fjallën që e thamë pare se kontakti mes klinikës dhe mjekut familjar, në këtë ras mes meje dhe mjekut familjar, duhet tjetë metrët e të përringusht, e cila në gjemoni funksionat. E tash, nëse diagnoza vendoset shumë më herët, atërë se ka do përshemë të amarem koksartrozën, që është një testrim i artikulacionit koksafemoral, nëse është diagnoza e vendosur më herët, atër nuk ka nevojë që me njëherë të bëhet intervenimi kirurgikal. Dhe me thënë, ka tash medikamentet të ndryshme, ka metodat të ndryshme, njëndër të cilët është e cekët e të më pare, fizioterapien, mirë po e shumë varet edhe për asaj fizioterapit sa i një punën dhe të. Dhe me thënë, me të vërtet duhet tjetë diqka aktive nga me fizioterapetit, që të arritë dheri tek tisi, dheri tek qlirimi i dhemjeve që paracitin tek si pasoj e këtjende. Nëse ju këthejmë në Gostivar, doktor, besoj ose vizitoni Gostivari në Maqedoni, do dëgjoni se shumë persona, shumë gra, shumë bura, po edhe të moshuar, po edhe një përzdredje të këmbës, shkojnë do shta tek në një person që meret me mjekësi alternative, me masaje, e kështu me radhe, egzistoj një gjetil në Gjermania, po jo, dhe nëse jo, ose po, tani ju do në tregoni, sa mund tjetë kjo e rezikshme, nëse ne nuk dim se do shta kemi edhe osteoporos, do shta kemi bëjmë reum, po mund të mdojmë do një indek, kështu me radhe, komplikime. Unë jam shumë pesimisa e përkës këtyre gjera që vëjnë tek ne. E me doni se i bëjnë, po jo, nga se nuk edhe ju i edhe pëse nuk jam shumë gjatë në Gjermani, jam tepër pesimist sa jo përket të gjërë dhe mundon të kë familja jeme të i ndalëve këta edhe ja kam arrinë sukcesin që i kam ndalëve. Dhe me thënë, antari familjës të jeme, mos e temë zërësisht së mundet me shku të këtë tam njerës që mire me këta terapia, si të quat. Masaja, zdi? Nuk ka mund të bëhet masaj, me po nëse bëhet për personit që me vërtet e një profesionin e vetë. Dhe me thënë, për shemë, masaj që unë jam kunder asaj, se e përket boshtit kurizor. Nëse me vërtet nuk e një anatomi dhe fiziologi e boshtit kurizor, dhe me thënë, mësë miri është që ti hekshë dorë për asaj, se sa të të mëtoj shtikët. Një lëvizje e gabuar, mund të prege diçka në një merë, edhe mund të jetë, pacienti mund të jetë me pasojët të... Si kirurg, ortoped, traumatolog, i bëni qësa intervenimet e nevojshme, të mundshme, egzistuese këtu në klinikën tuaj, të cilën e dhe akuma nuk e përmendëm cilën klinikë jenit, me gjithatë, mos t'i ngelin bërë. Jo klinikës, po t'jesht e dim se ku punoni dhe veproni. Klinika tjot është klinika Noja në Tërsa, është nga emri pak e vështirë për të mbajtë në men, është në rëtinën e Nürnbergut. Si klinik i takon një organizate cila ka për mësër dhjetë 15 klinika, të më thënë në atë në Nürnberg. Të gjitha intervenimet
Tash muntat aktorë çfarë bëjmë dhe çfarë nuk bëjmë në atë kuptim, po sa i përket traumatologjisë, pothuajse të gjitha. Intervenimet që janë pak të komplikuara, për shkak se edhe sipas ligjit janë të caktuara spitalet apo klinikat, të cilët veçanërisht sa i përket aksidenteve që ndodhin brenda punës. Domethënë se ata trajtohen në mënyrë tjetër, jo sa i përket tretmaneve kirurgjikale apo sa i përket mjekësimit, por në bazë të ligjit. Edhe 90% sa i përket traumatologjisë, po thuaj se i bëjmë të gjitha ndërhyrjet kirurgjikale me fraktura që i kemi. Doktor, si do i kishit sqaruar faktin, ju i përmendën disa që shkaktar të këtyre problemeve shëndetësore, po shpesher ndodhin, do me thënë, pa qenë smur, ose shkakt jetë do një aksident, do një rëzim nga, që di, mështë të shpiki di shka tani, por me gjithatë kemi raste kur problemet dhe ndërhyrjet kirurgjike duhet bënë urgentisht, sidomos gjatë thyrjeve të gjyptyrëve, pastaj probleme, dhe me thënë gjatë nëse eventualisht kemi ndo një aksident në komunikacion thyrje dhe kurizit e kështu me rast. Sa këto ju... Eda, keni rastet të tida që i trajtoni dhe ju? Po, po, kena. Se edhe jeni specializat, ta shumë shpejt dhe specializoni, shpesh jeni në saltë operacionit? Po, mund të them se jam shpesh në saltë operacionit, ku jena bashkë me shef, në thënë punëdhënësin tim, dhe operojmë bashkë. Sa i përket temës që e ceket pak më parë me aksidentet, më thënë, emergjenca jonë në spital, jo vetëm në spitalin ku jam unë, po në gjithë spitalin janë në 24 orë, janë të hapur. Më thënë, ndima e parë funksionën aqë mirë në Gjermani, sa që për brenda disa minutëve pacienti ka, më thënë, tretman maksimal. Ta marëm një aksident, dohet në autostradë, për disa minute është, mos e të projë të si, 5-10 minute nëse është t'i qka aksident i rëndë, është në spitalin, të themë në spitalin tonë. Pastaj, jemi ne për tjetës, në atë kuptim që e bëjmë një inspekcion të pacientit, edhe vendosim çfarë duhet, çfarë ka prioritet, çfarë nuk ka prioritet. Nëse edhe pse ne nuk jena prej qendrave universitare, mirë po jena edhe shumë në komunikim apo si ta them bashkëpunim të ngushtë me qendrat universitare, për shkak të kësaj. Ai bie si një spital i përgjithshëm. Sekondar? Gjithë janë si spitale të përgjithshme, mirë po çdo spital mundohet të ketë ortopedin, traumatologjin dhe kirurgjinë e barkut në zonë viscerale apo abdominale, si reparte, si departamentet që i ka. Qendra universitare, që është qendra e Erlangenit, që është edhe një ndër universitetet më të vjetra në Gjermani, me ta jena në komunikim. Për raste më specifike, më mërë mendje, po jo? Edhe nëse ka nevojë që pacienti është diçka që se kuptohet, qendra universitare ka më tepër departamente, ka sistem tjetër të punës, dhe nëse ka nevojë, domethënë për disa minuta e bëjmë ne atë tretmanin tonë që duhet ta bëjmë që të jetë pacienti i stabilizuar të dërgohet në spitalin tjetër. Domethënë në këtë mënyrë gjithë spitalet në Gjermani apo sistemi i ndihmës së parë në Gjermani funksionon tepër në mund të them maksimal. Është ndarë ortopedia, traumatologjia për të rritur dhe për fëmijë? Këtu? Po, është tek ne pojmë vetëm se ortopedi kena jena në bashkëpunim me një spital tjetër që bashkëpunojmë edhe me kolegat aty. Sa i përket traumatologjisë nuk është ndarë. Më thonë, i trajtojmë edhe frakturat që ndodhen te fëmijët e vjetër. Tash te fëmijët 10 vjeçar apo 10 vjeçar, diçka që është tepër kur e ke një pacient të rritur edhe një të vogël është diçka shumë e rëndë për mjekun. Implantet e gjunjeve janë bërë sikur një çështje shumë e thjeshtë, mund të them edhe tek ne edhe shpesh herë dëgjoj, por thatë se edhe këtu është një gjë e tillë. Si funksionon kjo ose çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Një person i cili tek i cili vendoset një implant
mund të funksionojë në jetë normale si ku ka qenë domethënë fajin plan. Po. Për fatin mirë në Gjermani janë të për firma që provojnë implante dhe ne jemi në bashkullim të tepër të ngushtë me këto prodhues të implanteve. Dhe mund të them, edhe nga përvoja që kena në spital, mund të them se po, funksionon 99% si një gjumë normal, si kume, pas një gjumë normal. Tash, tjetër pun është psikika e njëri. Më thëmë, se që njëri, psikika e njëri e din se nuk e ka. Nuk e ka të vetën, dhe. Tek ne, të pojmë në ditë bëjmë 3-4 implante pa më parësisht të gjurit apo të artikulacionit koksofemoral dhe përvoja jonë është tepër atë që shqytëm në praktikë në për spitale, në me thënë pregaditja e këtyre prej sot, ku e cikëm edhe parës në fillim termine që i bën apo që pacientët nuk presim as pak për termine, në me thënë nëse operacioni është pregaditja para operacionit është sot, nesër do të bëjmë operacion. Pas një ditë pacientët, do të thënë njerëzit janë në këmp dhe hecim krejtësisht. Doktor, si reagoni me komplikimin? Se ju që thënë ndërhyrjet kirurgjike, ma mërmendja që i bëni me sukses, lutem. Jo, nësë mund të atëm nga të shtohë dhe do të tjetë në gabim nëse pa ma parasysh që jeni në Gjermani e nuk e di. Me që thate, ekziston rizikun dhe në qdo ndërhyrje kirurgjike. Komplikacionet, mund t'ja përmend një shembull që edhe vete kam për YouTube. Pacient me implantacion të protezës në koksofemoral, të artikulacionit koksofemoral, si në nësëmbullje para operacionit e ka reuma. Reuma është një smundje cila e shtyp imunitetin tam, dhe më thonë ka një efekt negativ, jo direkt nga reuma, por nga medikamentet që merë kundër reuma, janë të qka që ndikojnë në imunitetin e njërit. Pacientja në fjallë, kështë një, mund të them një dhëmpë të, ka pas një dezin në dhëmpë, si pasaj asaj në përmjet të sistemit të gjakor apo në përmjet të gjakor se para se ditë është duhet të cekim se implanti është një trup i huaj në trupin tonë. Dhe me thënë, është diçka e huaj. Me për kalimin e kohës, nëse njëri është i shëndosh, nuk ka probleme, me për edhe problemet edhe ndezit më të vogla që ndodhin në trupin tonë, mund të shkaktojnë dhe mund të vijë deri tek ajo që e cilën ndodhet edhe te pacientët që nuk mund ta durojë thjesht organizmi ta mbajë atë. Jo, është ka infeksion. Domethënë, ajo është infeksion. Domethënë, e çfarë bënin atë rast? Nxjerrin gjatin apo? Po, patjetër. Edhe te pacientët që dëshoj ta përmendi ishte ja nxjerrin gjithë implant, ja formuam një i thuan një situacion gridostom, e cila përfshin, domethënë, komplet implanti implantatin nxjerrin dhe mendohen dhe do ngjen në atë në atë situatë, të disa të shërohet totalisht nga bakterit, apo nga infekcionit që e ka. Pastaj, mund prapë të implanton në gjurin, apo... Po, të pacientë ishte problemi i protezës koksofemoralit, pas është një proces të përgjant, dhe... Ju pe thoni gjatë gjithë kohës me gjuhën e mjekve, doktor, a mund të thoni edhe në gjuhën e kapshme për popullin, them pakës më në gjuhën shqipe, se për çfar... Proteza e kofshës në mund të thuna, apo kukës nëse mund të thuna në atë mënyrë. Dhe të rriqet e gjithë implant, dhe sa qetësohet, dhe më thënë, ashtim renda, dhe sa qetësohet situata, në të rrisht ka disa operacione me ra, gjdo 3-4 dit duhet bëhet operacion, për shkak se duhet bëhet larja e plakëve, pastaj në operacion e parë, kur nxjerrin implantatet, vendoset një formë si antibiotik është, në formë si qiment, edhe ajo që ndronë ati, të risa të, dhe përthëm, kjo situata e quajtë e gjithëzon, dhe risa të qetsohet situata. Këni vaste, pas e përmendët fëmijet, ose më të rritë me problemet të këtira,
Apo këto janë zakonisht smundje probleme të cilat I trajtojnë ose thënë ndryshe I prekin më të moshuar. Tek sa I përket implanteve apo endo prototipës tek fëmijët e vegjël janë më të paktën mos thonë se nuk punojnë as pak më po më shumë janë tek njerëzit të rritur. Doktor, këtu dikon jemi edhe ka fundi kësaj radhe e këtij emisioni që po e realizojmë në Nürnberg të Gjermanisë, nga se nuk arritëm ndrim atje, besoni, por besoj se në një tjetër juve do të kemi në emisionin tonë të drejtë për te, si do e kishit rrëmbullaksuar këtë emision të provitës, të parë për ju, por edhe për mu, me një mjek nga Kostivari, por që punon dhe funksionon jeton në një qytet të Gjermanisë. Nga në ju e ndjejë, mendoj se është një hapë shumë shumë I saktë dhe tepër I mirë në atë kuptim që ti si mjekët shqiptarë në Gjermani të kenë mundësim të paraqitën dhe ndoshta edhe një lajmërim tek popullata jonë në Maqedoni të jetë se kena mjekë që punojnë dhe janë aktiv në Gjermani. Mendoj se është tepër, mendoj se tepër I mirë, për të cilin ju falenderoj për këtë hap tuaj. Faleminderit edhe juaj, unë ju dëshiroj sukses. Shumë shpejt të specializoni, ashtu si që po e presim, apo jo se jeni krejt në punë të fare të specializimit, dhe shpesoj sinqerisht që do ju kemi në emisionin tonë të drejt për drejt, dhe këtu, ose prej aty, do keni mundësi të kontaktoni me shikuesit e provitës, do ju paraqiten drejt për drejt, dhe do ju sqaroni dilemat se shpesh thonë se edhe në Maqedoni kemi mjek të mirë, tani edhe aparaturë, po sistemi shëndetësor është ai që është, tek ju është ai që është, po kirurgjia është pothuajse e njëjta, apo jo? Ekzistojnë në përparësit, avancimet, po ekzistojnë edhe komplikimet në fushën e kirurgjisë. Se kena mjek të mirë, po lekët tanë, nuk të temi se janë të dollët, janë metode të mirë. Kërë po sistemi shëndetësor, për fatë keq, edhe politika, I këtësojnë do, në këtëm, më tepër se sa duhet punët e mjekësisë. Ju falënderit për vizitën. Ishte krasi, sinqerisht, insistova shumë që t'ju ndjeri nga puna, por me gjithatë I arritëm qëllimit dhe realizohen këtë emision. Shpresoj si do t'i një emision e tjera. Shpresoj, do. Ju falenderoj. Ndërkohë shikoj së nderuar, gjithsesi ju falenderoj edhe juve që na ndoqët edhe këtë të hanë, me shpresë se sërish do jemi bashkë të hanë në ardhshme, unë ju përshëndes dhe ju lë takim të ardhshëm ose të sërishëm të hanë në ardhshme në terminin e një. Deri atë e mbeti.